Jemi zhvendosur në qytetin e bukur të Vlorës për të sjellë në Sport News një personazh të veçantë, golashënuesi më i mirë i Superligës, ai i cili vendosi fatet e titullit, me ne sot Devi Brego. Përshëndetje. Përshëndetje dhe faleminderit që keni ardhur. Në fakt nuk të ndahet shpirti nga Vlora, se det ka edhe në Durrës. Normalisht është qyteti im i lindjes edhe këtu i kaloj dhe pushimet verore, normalisht që nuk më ndahet shpirti nga këtu. Kështu që do të gjeni patjetër në Vlorë. Patjetër, patjetër. Në fakt, teksa i hedhim një sy le të themi të shkuarës, të dashur të largohesh nga qyteti i lindjes nga Vlora për të treguar veten. Në fillim në Gjirokastër, te Flamurtari, më pas tek Skënderbeu, në Korçë, tek Teuta tani. Edhe po të bëjmë një rezume, të gjitha ekipet nga ku ti je larguar, le të themi kanë prekur fundin fatkeqësisht. Në tek Luftëtari u shpërb, Flamurtari ra në kategorinë e dytë, ndërkohë kemi edhe Skënderbeun që lufton për mbijetesën. Si është për ty të kthesh vështrimin nga e shkuara? Çfarë ndjesie ke? Atëherë po e nis nga kjo e fundit që këto ekipe që un kam lozur në janë në këtë moment, më vjen shumë keq për tri ekipet, pasi në të tria un kam kaluar etapa të ndryshme, etapa të bukura të jetës time dhe siç e thatë ju, me sa duket ishte e shkruar që të ikja nga vendlindja ime, nga qyteti im, që të bësh aty që jam sot edhe besoj se sporti i ka të gjitha vështirësitë brenda dhe mendoj se ja kam arritur deri diku. Diçka specifike le të themi për secilën skuadër, çfarë ke kaluar? Po në Vlorë normalisht kam qenë në hapat e parë, po në moshat kam dalë, kam luajtur pasaj normalisht si ëndra e çdo vllonjati edhe e çdo fëmijë në Vlorë që merret me futboll është të luaj për Flamurtarin, besoj se edhe atë ëndër e plotësova duke arritur të luaj për Flamurtarin, një ndjenjë veçantë. Më pas ndodhi shkëputja nga klubi nga të dy anët, e gjetëm marrveshjen edhe kalova në Gjirokastër që aty besoj se ishte ekipi që le ta themi mua më dha jetë në kuptimin figurativ në anën sportive, pasi tregova pothuajse potencialin tim. Edhe nga ai ekip pasaj ndodhi zhvendosja e Skënderbeut, ekipi Skënderbeut më bleu kartonin. Normalisht më vjen keq që te Skënderbeu isha në pikpyetje pasi ekipi ishte i dënuar në atë kohë, por gjithsesi nuk pendohem. Vjetë ndodhen disa momente që mund të largohesh aja Shqipërisë, si ishte një pistë pothuajse zyrtare në Poloni. Gjera nuk shkuan asu si desha unë dhe kalova te Teuta. Te Teuta besoj mundi dhe edhe djersa që derdha unë dhe gjithë ekipi e shpërblyem në fund me kampionat. Ndërkohë mbetemi pak tek Vlora. Të vjen keq ta shohësh le të themi ekipin e zemrës në këto kushte tani? Ndihet atmosfera edhe këtu në Vlorë? Normalisht që ndihem shumë keq si unë ashtu dhe çdo vllonjat pasi Flamurtari është krenaria e këtij qyteti edhe është mendoj gëzimi i tifozëve vlonjat. Do të thënë të gjithë personifikohen me Flamurtarin edhe shkonin në stadium vetëm për të parë Flamurtarin. Mendoj që në këtë gjendje që është unë i uroj ekipit gjithë sa më shpejt edhe të kthehet në Superligën shqiptare pasi edhe vetë sporti shqiptar i mungon një ekip si Flamurtari dhe një qytet si Vlora. Ndërkohë u shpallët kampion, titulli i parë për ju, shumë i rëndësishëm në karrierë dhe mendon se sikur ishte e shkruar kjo që të shpalleshi kampion me Teutën se në fakt e the që kishte disa pista në fillim sezon, largoheshe jashtë, mund të shkoje edhe tek Tirana. Po, është e vërtetë që kam pas edhe ofertë nga ekipet shqiptare, por që në momentin që nuk do largohesha jashtë Shqipërisë, unë e kisha vendosur edhe me veten time, edhe me familjen time që nëse do rria në Shqipëri do qëndroja te Teuta. Pasi klubi kishte treguar të gjitha mënyrat për të më afruar në ekip, ndodheshin lojtarë që edhe unë kisha luajtur më përpara si te Skënderbeu, si te Luftëtari dhe besoj se ishte zgjedhja më e mirë për mua Teuta dhe kjo gjë u pa në kampionatin që sapo zhvilluam. Ka qenë një sezon le të themi i çuditshëm, kalendar i ngjeshur, si do ma përshkruaje shkurtimisht këtë sezon tek Teuta? Them drejtën një sezon shumë i vështirë. Shumë njerëz mendojnë se është diçka e lehtë, por shumë e vështirë pasi të filloj kampionati në nëntor dhe të luash çdo 3 ditë ndeshje ka qenë shumë e vështirë jo vetëm për ne te Teuta, por për çdo lloj sportisti superiores. Hyri dhe pandemia në mes që luajtëm ndeshjen në Kori, kishte akoma sforca më e madhe fizike dhe besoj që gjithajo mund, gjithajo
dëshirë që treguam gjatë kampionatit, besoj se na ishte bleu në fund me titullin kampione dhe me gjithë sukseset që arritëm. Çfarë le bëri le themi diferencën? Ju e morët kreun nga fundi le themi edhe pak fat. Mund të themi që ishte ekipi më i mirë te Uta në këtë sezon? Po sipas mendimit tim po, normalisht që ka të tjerë që mendojnë ndryshe, unë këtë e kuptoj, sipas sporti ka të gjitha llojet e mendimeve. Mendoj po, pasi në momentet delikate ne treguam që kishim dëshirë ta fitonim ndeshjen dhe arritëm të fitonim, sidomos për balljet direkte. Në ndeshjen me të voglat shumë pak kemi gabuar, është e vërtet që kemi marrë shumë barazime, por nuk kemi bërë shumë humbje. Barazimet përkthejnë në pikë kurse humbjet jo, dhe besoj se ajo karakteri i skuadrës dhe fryma e grupit që treguam në vazhdimësi, besoj se na solli te fitimi i titullit. Ka qenë i madh presioni kur vendos titullin si objektiv? Po, presioni vetvetiu është si për titull, si për çdo objektiv, mendoj unë në pikpamjen time. Duke parë që Teuta ishte shpalosur që në fillim, ne tashmë ishim mësuar me atë presion. Normalisht kur Vllaznia krijoi atë e ndjekun me pikë, normalisht presioni edhe u rrit, por që besimi nuk humb asnjëherë dhe kjo ishte më e rëndësishme për ne. Vetëm sërish këtu, çfarë e bëri diferencën sipas mendimit tënd në ekip? Për shembull, opinioni sportiv thotë që Teuta sigurisht pika më fort ishte mbrojtja, ndërsa në intervistën që bëra me Tomas Bërdaric më tha që Devi Bregu ka qenë ai i cili e çoi Teutën drejt titullit kampion. Po, për mua janë disa faktorë që të çuan në fitimin e këtij titullit. Si fillim desha të komplimentoja klubin, radh pa, presidentin, gjithë ambientin ndërsak që në çdo moment kishte besim dhe asnjëherë nuk e futi ekipin presion, pavarësisht se objektivat ishin marrë dhe ishin shpenzuar shumë më të mëdha në klub. Gjithashtu stafi teknik që e mbajti ekipin gjithmonë në tonus me stërvitjen dhe me angazhimin e tyre, por mbi të gjitha ka qenë fryme grupit që asnjëherë nuk u prishë dhe gjithmonë kishte atë besimin dhe atë dëshirën edhe karakterin e fortë që sido që të shkonin punët mund ta fitonin këtë titull dhe kjo gjë u pa. Ndërkohë ka patur edhe akuza, për shembull po vetë trajneri i Vllaznisë tha që në ndeshjen e fundit me Apolonin si shumë gola, si ndeshje tenisi u duk ajo. Unë them drejtën, nuk e janë të kuptueshme, normal si na trajneri i Vllaznisë që e komplimentojnë radhë parë për performancën e skuadrës Vllaznisë, një nga ekipet më të forta këtë sezon. Po që, si që thashe, kuptueshme edhe akuzat, për ne nuk kam vlerë pasi ne kemi fituar të kampionat me djerëse dhe me gjak desha të them. Deshin e fundit, Apollonia është munduar të na prish festën, po që nuk e arriti dot pasi shyshyrë zotit ishte ekipi atë ditë në një formë shumë të mirë dhe mbështetja e tifozëve na dha atë lojtarin e 12, si i thuhet. Akuzat janë të kuptueshme nga jo vetëm nga trajneri Vllaznisë, por nga kushdo në kampionatin shqiptar, por që di të them që ne na janë mohuar shumë penalti edhe prapë klubi jonë se ka bërë asnjëherë çështje këtë problem. Di të them vetëm që ne kemi fituar të kampionat me meritë dhe jemi në vend të parë dhe fitues të titullit tamam me meritë. Diçka tjetër që ka rënë në sy le themi këtë sezon është që nuk ka patur shumë element që kanë spikatur, edhe vetë fakti që gola shënuesi më i mirë jeni ju, që ndoshta nuk jeni një sulmues tipik me 16 gola të shënuar. Si e ke parë le themi në këtë kënd vështrim kampionatin? Po, them drejtën, është për folur që këtë vit kampionati i ka humbur cilësia, gjë që unë nuk jam fare dakord, pasi jo vetëm tek katër ekipet që luftonin këtë vit, po në çdo ekipë superiore ka lojtarë shumë cilësorë që bëjnë diferencën si për ekipin e tyre, si dhe në kampionatin shqiptar. Mendoj që ka pas mungesë sulmuesash, do të thënë sulmuesa tipik që shënonin shumë gola, pasi edhe ata janë larguar, po që jo që është humbur cilësia e kampionatit në mendimin tim. Objektiv kryesor për veten, do të thënë mendoja se mund të arrija 15 gola, por që Zoti ndonjëherë t'i jep forcat të kalosh ato limitet e tua dhe normalisht kam pas dëshirë 15, jo dëshira ime të isha golashtues i superiores, po që normal ishte një ndjesie dyfisht që edhe të marrësh titullin edhe të jesh golashtues i superiores. Duhet të thënë ka qenë viti perfekt, dashje pa dashje, titulli kampion, kupuca e artë,
Ka qenë një vit që unë rallu të haroj pasi nuk e kisha provuar në një dijen e kampionit, në fund kisha fituar superkupën me Skënderbeun, por që ndjesia e kampionit është tjetër gjë, diçka që nuk krahasohet edhe nuk krahasohet as me golashnusin e superiores, pasi për mua nuk ka qenë ndonjë rëndësi të isha golashnus, ka qenë të fitoja trofe në aspektin personal, po në aspektin kolektiv të fitoja një titull që do mbahet më shumë gjatë si në Durrës ashtu edhe nga ana ime personale. Gjatë eksperiencës tuaj sigurisht që keni patur pranë jush përvojën e teknikëve të ndryshëm, të vit Edi Martini, Sulsarova pranë jush. Cili nga trajnerët gjatë eksperiencës tuaj mund të themi që kanë ndikuar më shumë tek ju? Po në etapat ndryshme të karrierës time kanë ndikuar shumë trajnerë dhe relativisht me të gjithë i kanë pas marrëdhënie shumë të mira. Kam pas e filloj me Milinkovic te luftari që ishte një nga ata trajnerë që kishte besim plot në mua dhe ja shpërbleva besimin në fund. Pastaj kur kam kaluar te Skënderbeu kam pas Orges Shenjë që ishte besoj do jetë një nga trajnerat më të mirë në kategorinë superiore pasi e kam parë dëshirën edhe vullnetin që ka për të punuar me një ekip. Më vonë kam pas fatin të punoj me trajnerin Lir Daj, që sot trajneri Partizani, që për mendimin tim për mos të më i miri, një nga trajnera më të mirë të superiores, një trajner që jep gjithçka për ekipin dhe i merë maksimumin lojtarëve deri në fund. Po gjithashtu, duke parë eksperiencën të Teuta, Martini e ka kuptuar dhe rolin tim, pasi ka qenë vetë një lojtar që ka bërë diferencën në kategorinë superiore dhe një trajner që e ka kuptuar lojtarin tamam si duhet, pasi vetë faktin që ka qenë sportist ja ka bërë dhe më thjeshtë. E duke parë sasinë e golave që bëra si vjetë dhe Martini ka pjesën e tij te kjo arritje ime. Mi përshkrove të gjithë nga pak, nuk po bëre një veçim, le të themi. Po nuk do të bëj veçim për arsye se të gjithë kanë pas ndikim te mua dhe nga të gjithë kam marr më të mirë në tyre e kam përvetësuar. Kështu që desha t'i falenderoj dhe publikisht gjithë trajnerët që kanë punuar me mua. Ndërkohë jemi përpara një sfide të vështirë para eliminatorëve të Champions League, po ashtu edhe një vitrinë e rëndësishme për ju. Po patjetër është një kënaqësi të luash të tilla ndeshje dhe akoma një kënaqësi ta luash me ekipin që sapo je shpallur kampion, është një kënaqësi e dyfishtë. Mendoj se i kemi të gjitha mundësitë që mund të kalojmë turet si në Champions League, si në Europa League, apo edhe në konferencë, në qofë se si shkojnë gjërat, por që mendoj se duhet i marim të ndeshjet me qetësi, të përgatitemi mirë pasi kemi kohën e mjaftueshme dhe të presim kundërshtarin në datën 15 qershor që i dhe shortë. Por nga ana tjetër, le të them është një mundësi shumë e mirë për të reklamuar edhe ju vetëm potencialin, talentin tuaj, duke qenë se në përfundim të aventurës së Europës ju përfundon edhe kontrata. Po. Që në fillim nuk se kam menduar kur filmosa kontratën që të i bëja këto ndeshje vetëm me qëllimin se do ishte reklam. Me kam bërë thjesht se ka qenë dëshira ime shumë e madhe dhe e presidencës që ta mbyllim me kupat e Europës, me ndeshjet e kupave të Europës. Por që, si që e thatë, jo vetëm për mua, por edhe për lojtarë shumë talentuar që ka Durrësi në përbërje, që është një mundësi e mirë që edhe klubi të përfitoj prej tyre. Ndalemi të kjo personalisht, ka pasur apo ka nisur ato ofertat konkrete, një dëshirë e madhe juaj është sigurisht të luani jashtë Shqipërisë? Po, pavarësisht se këtë vit unë shumë rallë kam dalë në për studio edhe në për intervista, pasi... Erdhëm ne në Vlorë. Po, një falinderoj, sepse ndoshta edhe vjetë kam bër gabim që kam shpreu dëshirë në time, pasi edhe gjera nuk më ka njësër fare në këtë drejtim. Mendoj se është gjëja më e mirë për mua pasi e kam arritur atë pjekurin edhe në moshë, edhe në karakter, edhe në lojë që mund ta bëja të hapim. Po që për momentin nuk ka asgjë konkrete, janë thjesht diskutime që normalisht janë në çdo moment, por që është fillimi, është qershor pothuajse dhe edhe gjërat do duken në vazhdim me sipër.
Mirë, për nga jashtë nuk po të ngacmoj më, me qënë se nuk do i themi. Po, brënda le themi me klube tjera të Superligës, apo edhe me Teutën, keni negociuar? Për të negociuar jo, pasi presidenti është një gentleman i vërtetë dhe më ka lënë qetë duke ditur dëshirën time, i kemi diskutuar gjërat që në fillim që kur firmosa kontratën edhe dësha të falenderoj nga zemra për marrëdhënien që kemi pasur, më thonë, kemi pasur marrëdhënie shumë korrekte, shumë burrore edhe ndërsa për ekipet shqiptare nuk ka asnjë kontakt, normalisht që nëse do kisha kontakt me ekipet shqiptare i pa.